Majoranca i ka të gjitha të drejtat ligjore që të propozoj kandidaturat e saj për të zëvëndësuar vendet bosh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ky është qëndrimi zyrtar i Partisë Demokratike pas deklaratave të një dite më parë të krye socialistit Rama, se shumica po kërkon të uzurpoj KQZ-n dhe të cënoj integritetin e zgjedhjeve të ardhshme lokale. Qëndrimi i grupit i Partisë Demokratike është një qëndrim tepër korrekt. Brenda të gjitha ligjeve dhe kodit zgjedhor është bërë një kërkesë, janë paraqitur 4 kandidatura, nga cilat Partia Socialiste duhet të zgjedh 2 kandidatura. Të njëjtën procedurë do të ndjek dhe Partia Socialiste kur të propozoj kandidaturat e saj. Me qëndrimet që Partia Socialiste po mban, nuk është çudi që një ditë të pretendoj që dhe roli i kryeministrit i takon Partisë Socialiste. Me mbarimin e mandatit të 3 antarëve të KQZ-s, ish-kryetarit Ilirian Cilibashi i propozuar nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë, 2 antarëve të Omor Mala i propozuar nga Partia Socialiste dhe Paneli Varfi i propozuar nga Partitë e Vogla të Majta, në KQZ kanë mbetur Klemenc Guri e Çlirim Gjata të propozuar nga Partia Demokratike, Dot Prenga i propozuar nga Partitë e Djathtë të Vogla dhe Dëshira Subashi e propozuar nga KLD dhe mbështetur nga socialistët. Ndërsa socialistët pretendojnë se 3 vendet bosh duhet të përzihen nga të Majtët, Majoranca thot se do të bëj propozimet e veta, pasi socialistët nuk mund të pretendojnë që si në opozitë ashtu edhe në opozitë të kenë majorancën në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. E ndërsa nuk dihet se si do të zgjidhet kjo përplasje e radhës mes PD-s dhe PS-s, kodi zgjedhor imponon që antarët e rinj duhet të zgjidhen jo më vonë se 30 ditë nga përfundimi i mandatit të antarëve që duhen zëvendësuar, pra brenda datës 15 maj 2006. Në konferencën për shtyp të ditës së diel, Partia Demokratike ka reaguar dhe ndaj deklaratës së një ditë më parë në Durrës të krye socialistit Rama, i cili ka krahasuar aksionet e policisë për kapjen e kriminalëve si filma të shëmtuar policesk. Partia Demokratike nuk ka munguar të akuzojë krye socialistin se po mbron kriminalët të cilët për vite me radh kanë bërë ligjin në mbar vendin. Qeveria e pas trekurrikut ka ardhur me një rol dhe me një pozicion të qartë. Midis policit të ndershëm dhe trafikantit apo kriminalit, ajo ka zgjedhur të luaj rolin e policit. Nisur nga deklaratat e djeshme të zotit Rama, ne kërkojmë përgjigje për pyetjen. Po ju, zoti Rama, cilin rol keni zgjedhur?